kalu, ta jeni burra si jeni. Kuka ka bo ndryshime. Ka zë trenin në rrugë makine. Puka, po është puka, s'kam Unë jam puka. S'kam një A do marrë në linjë time? Pa. Aty do bësh nusa shpirt. Mimi A ka shkollë sot? Mëngjes. Mirë mëngjesi. Që të thosha? E, po, e pe më që i po në qenit. E, i tash ne. U mërzit kjo, më doli qenin në rrugë që të më shi nonën, kjo u mërzit. Pse ka pe qenin? Pse që më pushë makinën? Me gjuk mrena, po që, A ftohë dua. që të rrio? Me gjuk, kur dele mbulume, thot se dele mbulume. Kur dele zbulume, thot oj. Ma myte më atë erë, parfumi. E, i kam dhe. Boll. Unë s'kam vajt, o daja. Ku je o bik, o daj. Të rash në telefon dhe se hape. Të rash në telefon dhe se hape, daja. Me të të majtë një telefonin në i që që Ku kjo që angleze, mërë, po po talësh. Po qa po thua? po? Era Leonor. Në ka bo zotër. I kam të matë parfumi, se na zë makinë. Ja, erdhi njona, erdhi njona, na pas ka pam live. Mos me tallë ti më ali po na. Sa gjiroze. Që më ka mo? Që më intereso mo? Së më sa si e një. Mas këzilas jam që fli. Që më Rri. O daj. Mos më O bik. ngacmo shumë se E mër daja në anë modet, ishim qenë bashkë, në Shqipëni që ja kishim mujtë me bo. Rëp shpina kishin kërku në Hollywood në anë modet. Ja, kjo është vetëm vllai. Për pornostar. Është veç vllai, është veç vllai. Në Hollywood na kishin kërku. Jo zemër jena veç vlla, më. Ik me mos më prek nga flokët. I kam bo me gjel. Qatë po me i kam bo një herë. Oh, brother. Ej. Mos e krush më Për nati, pra më që si tu, se tu më rri mu kështu, ja, kupton se kur s'intereson mu. Po unë për nati ta bëj. Okej. E di ti pastaj. Po s'kan faj edhe gosë, pastaj sot të s'qekim lidhje, ta kapun fajin. Mirë, e di ti pastaj. Ç'të të them? Daja. Kanë ka, qik. Ah, okej. A se të rëbi kjo u konë, që pas kam hek për i punë. I përshëndesim gjithë gocat pozitive që po na ndjekin tani për momentin edhe jemi këtu tek një lokali. Si e kojemi, a? Qa kanë ato? A, nuk e dorin dot, s'ka gjë, pa mos e vrit me një. Po prish, po nga në moshë vjetër. Në rinia kena shkallu. Pa vjen anglezë me taku kuqin, ora takoj kuqin, e rruqin, e katoje. Kuqi është... Nuk është kështu, por a kupton, aktiv si puna ime. Po është bërë se ashtu zhive njëri se për ashtu jënë. Ka, që s'ka provu edhe lloj shofera kamioni, shofera fugonash, shofera, shofera trenash, mos i unë s'ka. O zot. Shqipe është në gjohet, për like, a ikë zonin, më në më Shi si po... Po që lidhje ka? Ika ikë zonin. Rri pa mirë. E mirë, po. Rri pa mirë. Nuk ju është gënjen në modë, kush është me mua, po në kiri knashme. Por zotin e kam sërë, është për rri. E, a. Qëllojnë sa njerëz mu në në modër e shoku, jo është se ku i duan, aktiv. Po të Pinokio. Unë tha se shpëtova me anglezin, a kupton, edhe anglezja bëte pauzë. Qa, veç, veç kështu më bëtë është bok. Jo më se janë, se mua pesë se si ditë se s'ki qenë djeni të me gjohë. Veç këto më bëtë di. Pyete një, a dini më bëtë të ajrit? Jo. Veç kështu më bëtë di. Robi, po dhe një po bëtë. Ma, më na dhem koka. Jo, veç kështu më bëtë. Jo, shumë, shumë. Si s'po ngjo, s'po ngjo zoni, jo. Ka rënë heshtje. Unë po ngjo, po s'më ngjo ti se... Pse s'më ngjo? Ti pas ka ikë në zonë, jo të kënë në mikrofon. I kanë dhe jo. Sa po dalla. Shumë, ej. Po shoku. Varet e burë se ka njerëz talent dhe vlla din me knu. S'ka thonë më jo, pse do të me qenë kontar me se s'bon. Ta e ruti ti për shembull talentin, a kupton, e man privatësi, se nuk e shpërnda me publikun. Wow. Sot mos po fol. Po s'më të fol gjëra për zotin, të po folim. Mirë, fol, Klaus. Okej. Do ta King mbaj live-in respekt. apo të live jo. Po hapë live-in tim atëherë hapi barkun fare. Jo, po hapë. Ç'a të them? Thuj që dush, të rinë stabil, 2.3, që me mjes, të hynë në që 5-6 mijë. Po futu. Ti bo famë, i kishi, no, no, e ke kap famën. Ku kam pas famë unë ti. Ka njerëz në për lokal. E sa janë që ti e shuku ulën. Do i martojmë, do i martojmë. Po s'ka lidhje, plak, kalamaj, s'ta kalamaj, i rujt zoti respekt, a kupton se na suportoni? Qa lidhje ka, a kupton? Me këto jena këtu ku jena ne, se mos më pa qenë këto... Kush do më njifte mu këtu? E vine i kafe, a ja po në bursë, s'është problem me e punë. S'më thanë gjo mu dhe më kafe, se e kësha dhonë. A do e ta bim që tha nga New Zealand, ta bim Shqipëri. Rëp gati, janë flak, po në dorës janë. Merë. Po ta merr. Merë. Po se ti merr e marr unë. Shumë po që të them motra ty. Edhe në barku këtë goca, edhe në barku. Dhe të më po thënë këto, thash mos ju the. E, për zotin e kam seriozisht, do ta mbyll, unë hapë tatën dhe po çfarë dush. Jeni shoku të gjitha request. Jo, jo, mos shkruaj gjë në modë, se më shkruajnë një rëp mi. Nuk i shkruaj, ose s'kemi Jo, ty se po se e më shkruajnë njerëz për zotin. Nëse goca nuk Se më shkruajnë njerëz kështu, a kupton? Se shoh dot. E këtë pellushin bleu dje po. Po deshëra, më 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 lusin. Rëtun e kuptova keq atë që shkruaj që kudo se tha e pas ke pallu dje. E kuptova keq në në modë. Më shkruajnë më një për keq, që është drejsi. Si është? Wow. Që ku jeni, po jo një e kemi. U, sa kot kjo i ven lahi nga ne. 2.3 është naftë e keni në modë, ka ngel në vend. Që që nga që kjo, që nga fake më duhet. E mirë, se unë s'kam bateri shumë, do dhe mi pak live njerëz se s'kam bateri. Na mi dhe qik live, se të në myse. Njerëz. Ua, ju. Jem të e mbyll të shi. Unë jam Rika Kuku. Njerëz unë do e mbyll pak live tani se s'kam bateri. Respekt për qi pozitivat, negativa, rrefshën njëre familje, që rritë Bëj pak sikur qanë. Që dhe? Tu jena ke lokali ke lulishtja, kush doje? Welcome to lulishtja. Po majnë hunën. Ha. Deri në vdekje. Bashkë. Nuk më lëmë apo kofër. Sa ta mbyllim këto e më lëmë apo në live. Jo, nuk kem vogël ke lulishtja. Se shpifër kjo, unë kam këshmutin për të shpifër të se. Po të mahashët. Jo mutin ti mutin e fajerit. Jo, nuk e pi, falë. Hajde se pa nesë ka të mos ta prish, rrafsh. E kjo çak mo. Jo, jo, rrafsh. Jo, nuk e pi kjo shpifër. Vetëm ujë pi kjo. Vetëm ujë. Vetëm ujë pi kjo. Marova nga unë. Të zatë bëne më e shumë. Shumë faleminderit, ha? Atëherë ne çfarë se bëjmë? Nga patalli. Ku e sodhën një kryt madhe zot. Faleminderit për respektin, jeni shumë të mirë. Bëjmë legjën e E me le me djali. Po të bi telefoni. Qa byth e paska kjo që gjuha. Ah. Kush? Kush të do? Po më po, ko më normal. Largoj atë laj, atë duan e anej. Që do të pika ke lulishtja? S'm ka ikë më i zoni, jo, se s'kam qenë të knun. S'm ka qenë të knun kjo mram. Rri pra një. Pse të knun pra, ishte të knun më kështu me, me atë, me, me, me bidon. Ah, te live. E, për zotin e kam seriozisht. Mos fol. Kush është kjo Disa Bela? Disa Bela është koka jote. Emër në moshkull, ky. Është Është e ka moshkull, e. moshkull, moshkull. Më duk si ishte femër, se kuptova. Respekt, ju zoti, shumë faleminderit për për Ama respektin. Ishe të duan e nëse. Po, na fal, na fal si isha të kështu. Je me Na po. bllokove mu shkrin, o. Se dorojnë të femrët ku janë, me ato. Orëm, a, e, mos fol budallinqe. Na fal, ke drejt, ke drejt. Moj Hatixhe, moj Shamil kuqe. E, ku ta bë zoti rris më quna në në motër, e sot ju rujt ju, o qisha Ja. motër, lojt tabela. Bëri tabelë se O ju rujt zoti ju familjen, apo kupton se fal ju shkina këtu ku jena, mos kishe qenë ju robt e shtëpisë, prap vugjit do kisha jetën teme. Sidomos ju çunat je 70% jeni çuna se më keni suportu fuqishëm, 30% më qenë femna. Shumë faleminderit për respektin. Mama, ti më i lata, mama, për favor. Ti më i çokollata, mama, të besej, mama. Mama, tu kap, tu kap gujore. se më Ose ka njerëz, ka familjar. ka familja. I do të shëron zoti si të shëron. Ta marrë Allah fytyrën. Pse me? A vasha vese doli harku bythës. Hale qik Po më. dali. Njerëz kisha fitim për sot. Tash të dërgoj që outfitin e roba dhe këtë rrugë. Ha dërgoj qik wallfiti, që quhet Kisha ajo. fitim. Ky është wall, wallfiti im. Sot. Shifeni Ky është wallfiti. Ky është outfiti im tash. Si duken njerëz sot. Jam të ardhur ta pëlqet në gjë me pi, me gjithë qefër, çfarë të doje palla. What fit, outfit my Ose tha kjo, what fit që tha. Ky është wallfiti im njerëz. Ky është brandi im. Qa ku di unë qa na keni qatë bythë një femër me të së Shifeni outfitin tim. E shaf, e Shkruaj shaf, se më avash, zor- avash. Më zor pamja. Kjo është outfiti im. Sa e bardhi je, Çfarë? sa e bardhi je, thom. Unë? E bardh? Jo, rëp, nuk di me kënu mirë nënën motër, se e, pro, e pash dje. Unë nuk më në kënu ka gjas pa këtë më lidhe. Nuk ti nënën motër, si jepit për muzikë, po le që tha këtë bëjmë një videoklip bashkë. A ishe të kënu dje gjatë, po bëshë kata dje, se kënoshe. E, për zotin rri, mos po më dalliqe. Po për zotin më pse po them, s'di me kënu. Po, i- po e di unë për që i ke llafin. E, a, se, se fol me të fut, me shumë, më, rri për mos. Qa, zoti, mos i mën për tërsën, valla. Si jemi to shqiptare. Jo, jo, se, po, hajtë se e di unë se si fol, të më lejtë to tash. Se, a di që të bëj pas. Po ti ti, po që më drejtoshe mu bidonin, të kënu ti më drejtoshe mu bidonin. Se më për sport. Ore, po. Po që e jenë, sa mërë bërë, kisha pa të hyn TikTok me atë skuzakun, e, më i gëjnë, se sa kot jeti. E, si jeti, e, si jeti. Tuj, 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 pulet e derit, për të motrat. Një lek se bën më. E fika, Na, shi, na, marë, na fal. stresohet me këtë Më duhan. fal, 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 ke drejtë rëpt. Se dorojnë do të femët kur është ai momenti shumë. Kjo Melinda Lisishe plak i kishte të fryme që ta që të unë pa lidhje, më tha i shok e kom pa nga afër. Po dhe unë e kam të fryme që lidhje ka. Jo ti je mirë ti më, jo më pa ja ka kështu ka i pjesën e naftës të keq. Po po Melinda është shumë e mirë. Pyesat, pyesat i kishte të mëdha thonë, a kupton? Ama ku jeni? Të pi alkoolin, nisa për në, do jem e shkujt, për nuk po vini vjen. Nga momenti që këndoj ky këngë. Fuqia. Shive, shive, fuqinë e ufllit. Bale. Pa sha, voti më. Oj balen. Shive fuqinë e ufllit. O balena blu, ti. Balena blu që do me marrë famë hunin tim. Ka i nanë se ka më shumë famë huna ime sa ajo. Njerëz kujdes me balenën blu se ju kofit. Në partitë se na çava veshët. Zhu zhu. Se ka rob familjarë ne. Ti Ja, po, ti po. shifi bundrët të lyp gifte që me mjes. Hajde London, her tresh, London, më që një avion. her tresh London, nere loje. Thank you London. Shifi bundrat, oj, shifi bundrat. Shifi. Shifi bundrat. Oh, sh- Ja dhash i fyt shpejt e shpejt. Hajde London, London. Goca, Pse lushi telefon se na mërzit e vesh? në qoftë se shoku juaj nuk e shan gocat të tjera kështu nuk është për juve. Po jo më po kam këto se gjithë gjyqi me mjesë të lyp gifte. Miri thot ndëroj ka video duke pa e di më të ushqim në kamion. Të ushqim. Ha pra bo tash po po mos veç këto fut të liqe. Ja shiti më i bukur sot për sot. Qa thotë? Lage, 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 lage. Pi cigare. Që cigare do pi më e? Ku je mërë burë të njënë e që malqërë, që thonë? Këllërishtja. Kilërishtja. Që nuk e qo zërë aty. A të marrë bataria, rë. Po pra, unë s'kam bateri njerëz. Futu ti këtë telefon jo. Që tha që kë, myt këtë firmë ju një het ajo grac. O e mbytet këtë femër thot, ju një het aj krasa ti tash. Qa thot që kërë? Në në motër, qa thu mërë plak, se më fiksove rë. A ti ke përputhet, apo janë të mpretë të përputhet më, po, më fut atje, unë du më i dhënë audiencë. Qa bonë, ma që kemi, mirë? A? Ja, ja këtu, jo se kena lokalin e shokut. E vina në kajnë, mrapa. E, u futët të ke përputhet, po jap audiencë aty në bëri kaj, si ali. Qa tha që kjo marrë, po pse nuk e qon zanin aty, thot, pa i ka qisha, re, do jam në lokal me familjarë, to. Jam në lokal i shokut. E ma i shku e sheve, s'ka lezet. Ka dhe këtë tabela pidh motra. Në Big Po, te Big Brother ja vlen. Te Big Brother, ju bëjmë thirrje juve te Big Brother, ti ndashit mi dhon audiencë, me shpërthy Big Brother, na kupton, me ngel legjenda legjendave. Që ky pjesë me që do e bën. E mos u fusi mu me më testu kështu me lexu me shkruaj se për të mos gatarrohem aty unë. Unë di ja kupton me debate me sene, mi u fut kollodoku, unë ju bëj intrigën, i fos më sherr krejt çdo gjë. I bëj thirrje Big Brother Kosovës. Edhe edhe di, edhe di mi kap keq ata femra që ti natë për natë me shkardhi kanë janë. Qatë punë ma bo. Po deshën, po s'deshën, po s'ani, po nuk si bëjmë me zër. A fit, a fitoj unë, po shati me këtë. Unë do iki tek Big Brother Kosovës, unë do iki tek Shqipërisë. Big Brother Kosovës. Unë e di që e fitoj, se e fitoj falë jush, se e di unë se s'më rreni ju mu. Ju kam nga mrapa, e keni tregu, ju e keni tregu veten. Pra ne e kam gjithë Shqipërinë mas vetit, në marrë si ta fitoj unë. Vetëm po, po ma futën ato të Big Brother, mos më mallon. Po, kjo është kokra maloku. Ne. Kur thot kjo është qikë. Kjo është copë maloku. Ka për të marru bateria, ka për të fik. Nga mrapa na ke, jo, jo, se nga mrapa s'më kjeti, po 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 të kam anësor, unë, se nga mrapa s'ka, s'më jem ballore, e kështu. Ku hin? Je pa blok, respekt, për zot.